Inshallah, sa ma shpejt vim me adho qelëcën. Zotis të heron ty, si shperën tunt. Krejt Kosovën e krejt të Evropat një. Adhe ju mës në haron e lutën Zotin e herë. E lutin vallabi. Zotin rrujt. E lutin, pa shybe. Ka ata që po jepin pare, ka prej tyne që kanë njerë smute, ka kanë halë dherët edhe ata. Po e di. Lutën e për ata njerë që kanë dhe po. Na jem, Petrës të Nikut, Komuna 5. E falenderojmë mas parit Halil Kastratin, gjithashtu edhe kryetorin e komunës Gazmend Maxhin, po edhe gjithë ata donatorët të cilët kanë ndihmuar. Zoti ndihmoft atyne, Zoti avash çka lypshin, se na kanë hek pe shtëpisë vjetër, na kanë gjin tren. Allahu ndihmoft gjithve. Mirë po kalojmë, mirë kem kalu kredimin, as e kem pas ftaft, as vish mas jo mas mirit. Fshatit është nik i komunës së Pejës, Kadri Krasniqi. Po, Kadri Krasniqi. Përshëndet. Që? Mirë. Sa në tari e Kadri? Ne jemi 5. Okej, okay. Falë në pak për jetën tonë. Po, dhe po, dhe mas për jetën teme, lesh e jetë rekon. Fart. Pse? Që është osë? Në shka si jam një pikon për vjenë. Shuzja pa shef, që është kushtë, që është. A punon me i sem? Ka pak që kështë tjetë kështë qështë. A merë në ndimë sociale? Ja, e që. Që shjetën këtë drejtë? Qështë. Ka pak një mund, ka pak qështë qështë. Kështë ka pak qështë manë që se ka pak në këpërë. Se jo, këllohi. Qëfar moshe kanë fëmijtë? I modi 14, i dyti 11, e i voli 9. Të tratë shkollë? Po, po, në shkollë. A po kanë kërkesa? Emri ju i zëri? Gale Krasniqi. Gale? Apo në folë dy fjallë gale? Po folë. Kushtet e kemë fështira, fëmijë janë shkollë. Dimë që cëllës kemë për kërkujve që shtu ka pak në ndihmojnë. Unë jem konë smutë për vetë, jem më të nësjanë. Pra më verë, dy mujtë ditë smutë. Në këtësia, ftaftë, nojtë ftaftë, durët, nojtë të në herët. Gjithë morë pra më verë, ka dy mujtë smutëna. Ta zhverësa, petë ka përcaj diqysh. Se moj temë duhet nëjë, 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 nëjë. Fëmija dojnë ja, dojnë shpërla, dojnë këshirë, dojnë amë, dojnë pinë. Besa në shkollë, të shumë bon, po kanë njerëzit. Ata s'po kanë po. Të të bajti u ka pak, ka jërë me mashtu, që është mund. Po duhet me ka përcynin e tjetën edhe ky. Të i komër e umën e ka, ka jërë e ojë, të i bon të brëmë. Kur të thratu, dikosh ka pak që është del, po, ka pak. Sa është shtirë me jetu gjithmonë me prit? Apo të ngjadore në dikush? Shumë, shumë, shumë fështirë, valla, me prej për dikuj. Shumë është. Po, kur s'ka një mëndësi tjera, duhet me pajtu me qatë të qegi. Po shka keni nevoj me shumë? Valla, nevoj në kemë për he, për pi, për këtu s'pa thamë, veç për një shpi, që ta thminja, dhe në miratu, se na pet, dyt, e ke morë ka pak i letën, veç thminja, thminja të turri të tu. Për i shpi, po. Për he, për pi, për vishë, për madha, petë ka për cimë diqësh. A ma një mytë së kini me bune herë? Pa, lohi, i myti, s'kom i mytë kur fare, se të mjenë shumë dvojlë. Më konë pak si në tritë, në dikur, mjenë gjithore në diqësh, po e veqë herë për ju, e vasës. Mjenë shumë dvojlë, s'kom ku qësh. Kjo shpi është e 100 vjetë këtu. Më në me shri, besa mi, gjithë në më thonë s'lion me fjetë.
fëmija e në tri, gjatrojnë, bëj, thuti si ku më ditë ku je. Tokë është këtu, tokë është alije, krej, tokë është cement. Se që shto jemi metë atë, pak të ashtë kushtit ashtë tine, që shto se s'më kohësh. Në kënë arë me jonë një shpinë. Sërë që më blivë që, sënë për cili. E mi cilë në të tua që të muni për cili. Edhe ashtu më zemër të komuru të nëja të përse së kom di të se zdi. A vë bishë kom thonë me vetë, a thoma bje zote në i dit me po këtë njeri me sy. Se me po kështu për shok, po me sytë mi. Për herë pa, më pa, me sytë të mërë lajme së përbërë. E shkëmë të të shpërbërë. Ty, Sandre, po dhe qërë të ata të naturë që i munohen, edhe ata zote shpërbërë. Tonë, shokë. Se të hebe ty për kërë. A vëzove të. A dhe. Se me emocionë. Jeta është e mirë, Kadri. Ndo shta një që vjetë që kjo shpi, po që kush ka bo në në vjenë dhe... Ja. Ata të ka zë dhejtë. Shqiptarët ba mirë, se. Zotë i një muftë, zotë i shpërblim që sa ta si bojnë e si një mojnë. Të zotë, zotë i vënanë për marru sarabë. Shpia dhe të bëhet e mirë, e mobilu me ju, ti po thu, ju ndjeki punën e juj, edhe nëse në ndjeki ke pa shpijat, që gjau ma unë s'kanë. I kom po, e di i kom po, krejt i kom po. Zotë ty të shpërblit, e të një moftë Allahi. E të dho që ka lypsh. Komuna ka përzgjell familjen, komuna ka participu me 5.000 euro. E na jem klumë të gjenë listën e përzgjellive është edhe kjo familje, kryetarë përshëndetje. Përshëndetje. Sa këni pasë fështirë me i përzgjellë familjen? Zakonisht informohen edhe prej kryetarëve të bashkive lokale edhe ka i herë vizitojnë të vetë edhe di qëfar a gjenë. A ka kriterë për familjet që përmonësh? A jo është kriterë të më tonë me pas tronë edhe mësë me pas mundësit me mbaru vetë. E kjo është edhe njëna prej kriterëve që të duhet në pasë. Cëli për juve kemi mja dhe lajme në fëmive, kur të vindë se... Kusht të desh për para, cëli të desh për para, cëli të desh për para. Për haj. Haj. Haj, në zofsh. Zoja shpis për haj. Faleminderit, zotë të shpërblet. Në zofsh. Inshallah, sa ma shpejt vim me adho qelë se në shpis. Zotës të heron ty. Si shpe heron tund. Krejt Kosovën e krejt të Evropat një. Adhe ju mës në haron e lutë e zotën e herë. E lutin vallabi. Zotë i rrujt. E lutin, pashybe. Ka ata që po jepin pare, ka prej tyne që kanë njerë smute, ka kanë halë dhe dhe ata. Po e di, lutin i për ata njerë që kanë dhe po. Po, vallabi.